Gjatë kësaj jave, në Ulqin me rastin e promovimit të librit Agent për Andorak, historiani dhe poliglot I njohur anglez, Sir Noel Malcolm, ishte në qytetin ton, sa po mbërriti në Ulqin. Pritja e parë I është bërë nga kryetari I komunës Ulqinit Nazif Cungu në një takim zyrtar në kabinetin e tij. Ato shkëmbyen bisedat për historinë e Ulqinit që në leshtësi. Cungu tha se është një nder I madh që Sir Malcolm ndodhet në Ulqin si një ndër figurat më të shquara angleze. Sir Malcolm u shpreh se nuk është hera e parë që vjen në Ulqin, pasi ka qenë herë të tjera, por kjo është e veçanta, pasi siç tha ai, vi për të prezantuar punën time një populli me shumë peshë në histori siç është Ulqini. Gjithashtu kryetari Cungu kishte përgatitur edhe disa suvenire për Sir Malcolm që të merrte me vete kujtime nga tradita, bujaria dhe bukuria e Ulqinit. Me njerë më pas të gjithë u zhvendosën në ambjentet e Hotel Otran, ku do të bëjë promovimi I librit Agent për Andorak të Sir Noel Malcolm, të organizuar nga këshilli kombëtar I shqiptarve në Maltëzi. Pjesë e panelit ishin kryetari I komunës, Nazif Cungu, në mungesë të kryetarit të këshillit kombëtar Gencin Iman Begu, Fjalën e tij e përcolli sekretari Faik Nika, presidentja e shtëpisë butuese Dudaj, Arlinda Dudaj, docenti Ilir Çapuni, si dhe autori I librit Noel Malcolm. Sir Malcolm tha se ka 20 vite që punon për realizimin e këtij libri, për të mbledhur dokumenta të rëndësishme të trojeve shqiptare. Për këtë e ndihmua ngjarjet e jetës së dy familjeve të njohura ulqinake në mesjet, Bruti e Bruni, duke arritur tek shumë ngjarje me peshë të shekullit të 16, ku ai është I specializuar. Ne ulqinakët, mendoj se kemi arsye më shumë që të bunim se këtë libër të qenë të momentes ka dy familje shqiptare nga ulqinit. Për mes historive të tyre mund të kuptohet kontaktet dhe konfliktet që e bën modern në zreu në kjeshu. Udërruar I zërti në Markon, ja mës I bindu se dhe këtë libër, ashtu se edhe për tuja të me bashkëna, do të të heqë me medhin për opinion të gjërë, dhe se faktet dhe argumente shkencore që këtë I prezentuar të të shërbej së përgjusme dhe përgjusme tjerë. Unë dhe në këtë rasë, që falenderoj për kontributin e dhënë në studimet historike e veçmas për ata që vindën me qytetin tonë të dashur. Me pënësi të veçantë, mora obligimin që vetëm para dy ditësh të organizojmë me shqiptarët e Maltëzi, në veçantë për ulqinakët, promovimin e librit të zotit Sir Noel Malcolm. Kur një njeri I rrallë si vetë Sir Noel Malcolm është I pranishëm në vendin tonë, I cili me biografinë e tij edhe me punën e tij na ka ndëruar mund të them se të gjithë me neve me biografinë dhe punën e tij na lënë pa fjalë. Për këtë sonte jam këtu për t'ju rekomanduar një libër që në Ulqin duhet të futet në çdo shtëpi. Një libër që ulqinaku duhet t'ia dhurojë miqve të vet dhe atyre që duan ta shijojnë Ulqinin dhe ta kuptojnë atë. Sa po u butua kë libër, kam dhënë shumë kopje dhe kam dhuruar shumë kopje në momentet kur ende se kisha mbaruar leximin vet. Bërë një gjë që se kam bërë kur me parë, dhuroja librin që ende se kam lexuar. E kam përpirë për afro 3 javë dhe jam kthyer disa herë nga leximi I parë. Ky libër është një dëshmi për mbijetesën e Ulqinit, është një pasqyrë e mentalitetit ulqinak. Po vallë se ja doli Ulqini ta ruaj identitetin e vet për 25 shekuj. Duke ditur se sa termete, sa pushtues, sa lufta e sa njerëz erdhën në Ulqin si miq e si armiq për 25 shekuj. Kur Ulqini ka qenë qytet, Durrësi ka qenë metropol në amfiteatër me 20.000 vende. Kur Isani ishte qytet, Ulqini ishte qytet, dhe sot pas 25 shekuj, Ulqini mbetet po kjo qytet rustike dhe aktive. Janë këto familje, Bruni dhe Bruti, si shumë të tjera, si që quen autori, amfibje, linguistike dhe kulturore që mbjetonin kudo dhe kurdo. Dhe ky libër disi është një pasqyrë e këti Ulqini mbjetues. Ku janë personazhet e këtij libri, janë disa me emra dhe mbiemra, si Antonio Bruni, Andrea dhe Giorgio Armani, nga nën Shkodra, Giovanni Bruno, ulqinaku I cili mori pjesë në Konsilin e Trentot, si arqipeshkët I Tivarit, Gasparo Brunin, kalorësin e madh, që dha betimin për dëgjoshmëri, delirësi dhe vobeksi në rendin e kalorëzve të Shëngjonit, familjen Deniko dhe gruan Fisnikën nga kjo familje Lucia, Bartolomeo Brutin, nën guvernator të Durrësit në vitin 1429. Çka është ky libër? Është një pasqyrë e gjeopolitikës së shekullit 16 dhe dinamikës së mëvonshme në shekullin 17 e treguar si një histori me njerëz të thjeshtë. Në fakt, e kohë të them se sa e nderuar ndihem unë si botuese që sot të kemi
në mes ton, jo vetëm profesor Noel Malkolmin, po dhe këtë libër të mrekullueshëm të botuar edhe të përkthyer në shqip, I cili quhet Agent Perandorak dhe ka një nën titull që u gjend nga erdhi më vonë nga vet profesori, sepse në fakt ka një titull tjetër në anglisht. Dhe profesori për ta bërë më të afërt për ne, sepse vërtet ndonjëherë duket ta gjetet Perandorak sikur është një gjë që nuk na përket, gjeti këtë titullin e mrekullueshëm që u përkthye një familje shqiptare në botën mesdhetare të shekullit 16. Dhe në fakt, siç thot Wall Street Journal, është ky libër që e futi Shqipërinë në hartën e këtyre e Shqipërinë pikërisht në hartën e botës mesdhetare të shekullit 16. Kur kam filluar projektin tim për librin, kam menduar shumë për Ulqin. Dhe çdo fakt, çdo holësi që kam gjetur në hulumtimet time ishte me vlerë për mua. Kisha Ulqin në mendimet time, mund të them në endrat time. Atëherë është një rast shumë I veçantë për mua për të ardhur këtu për të biseduar për librin tim. Si ka filluar projekti im? Ka filluar me fat, mund të them pa qëllim, duke lexuar një libër italian në shekullit shkruar në shekullin e 16. Dhe autori ka shkruar për një traktat, një dorëshkrim për kushtet brenda në perandorinë osmane dhe ka shkruar se në qoftë se doni të lexoni më shumë për shqiptarët, duhet të lexoni traktatin sepse autori zoti Antonio Bruni është bashkëadhetar I tyre. Dhe kam qenë shumë I habitur. Nuk kisha parë asnjë referencë në veprat shkencore për traktatin dhe kam menduar se në qoftë se mund të gjej traktatin do të gjej teksti I pari I shkruar nga një shqiptar për shqiptarët në shekullin e 16. Atëherë kam kërkuar gjithku por kryesisht në Itali dhe si dini Itali është plot arkivesh por me në fund pas nuk e di 15 vite e kam gjetur në bibliotekën e Vatikanit. Dhe ishte një traktat dorëshkrim jo aq gjatë, e kam kopjuar, e kam shkruar disa shënime. Qëllimi im ishte për të botuar traktatin në një artikull në një ndonjë revistë shkencore. Me një parathënie nga 2-3 faqe. Por, për të shkruar parathënie, duhet gjetur faktet për autorin, Antonio Bruni. Dhe kam njohur vetëm emrin Antonio Bruni, edhe fakti se ishte nga Ulqin. Sepse në titullin e dorëshkrimit ishte Antonio Bruni, da Dolcinio. Atëherë kam filluar. Kam ditur se ekzistonte një arqepeshkëv, Giovanni Bruni, dhe kam kisha ide se ndoshta ishte familja e Antonioit, dhe kam kërkuar në dokumentet, në dorëshkrimet, në gjithë lloj evidence, eventualisht kisha shumë informacion, jo vetëm për Antonio Bruni, autori I traktatit, por edhe për baban I Antonios, për gjagjan, për kushrin, për 5, 6, 7 anëtarë të familjes. Dhe kam qenë shumë habitur, sepse ishte një familje, ose dy familje, Bruni dhe Bruti, por
kanë martuar bashkë, ishte një familje të përbashkët. Një familje shqiptar me, si kam thuar, 5, 6, 7 anëtar, çdo anëtar në këtë periudhë kishte një rol të ndryshëm. Por edhe kur kam filluar për të shkruar librin, nuk kisha asnjë ide që do të ishte një libër me 600 faqe. Kisha disa qëllime të ndryshme. Në radhë të parë, natyrisht, qëllimi im ishte për të shkruar për anëtarët e familjes. Një seri jetëshkrimeve për çdo njëri që kishte një rol interesant. Në radhë të dytë, qëllimi im ishte për të shkruar për historinë e Evropës, edhe për të treguar si shqiptarët gjerësisht kishin një rol, shumë rol, brenda në historinë e Evropës, në historinë e Mesdheut. Publiku i këtij promovimi ishte mjaft elitar dhe vinte nga të gjitha trojet shqiptare, prandaj kjo mbrëmje sodhje dhe dialog mes të pranishëmve dhe autorit, duke u kthyer në një mbrëmje shumë interesante, ku zbuloje më shumë për Ulqinin, si një zonë që në libër është shkruar shumë për të. Bashkëbiseduesit nga publiku ishin Cafo Boga, Enisa Gjokaj, Gjivat Zyberi, Gazmen Çitaku, i cili dhuroi Sir Malcolm edhe disa libra të tij. Thank you very much. Presidenti i shtëpisë botuese Dudaj, Arlinda Dudaj për televizionin të UTA tha se asnjë falënderim nuk do të jetë i mjaftueshëm për këtë vepër që ka bërë për ne shqiptarët Sir Noel Malcolm gjatë qëndrimit në Tiranë. Në shëndërimi Malcolm ju dha çelësi i Tiranës nga kryebashkiaku Arion Veliaj. Në fakt pas një sër botimesh të mira që shtëpia botuese Dudaj ka botuar ndër vite, kjo është qershia mbitort, do thoja, në ashtu siç është kjo ngjarje. Edhe në fakt me zotin Noel Malcolm u njohëm nëpërmjet një miku të përbashkët, i cili tha që kjo është shtëpia botuese e duhur. Edhe jam shumë e kënaqur që ai më zgjodhi mua, sepse në fakt ishim shumë shtëpi botuese dhe u përpoqja të bëja më të mirën time për ta përkthyer. Në fakt dëshiroj të falenderoj edhe përkthyesin Kastrioti Mëftiu që ka bërë një punë të mrekullueshme dhe stafit të botimeve Dudaj që punoi mbi librin dhe solli në kohë rekord. Dhe siç dihet, ky është një libër shumë i rëndësishëm për të gjithë ne shqiptarët, këtë që e tha edhe vetë Sir Noel Malcolm, po për këdo që do ketë mundësinë që ta lexoj do të kuptoj rëndësinë e madhe që ka ky libër për të kuptuar vërtet se nga vim edhe se ku po shkojmë. Në fakt kështu e kam parë edhe njerëz që kanë lexuar. Është rëndësishme që ky libër të lexohet vërtet. Dhe sidomos ky libër flet për Ulqinin dhe shumë u tha edhe sonte që për ato që duan të njohin Ulqinin të lexojnë këtë libër. Kështu që ishte një gjetje edhe juaja që erdhi normalisht për të bërë një pjesë të këtij promovimi edhe në Ulqin në Maltëzi. Në fakt kemi bërë kemi nisur një xhiro në për gjitha trojet shqiptare. Nisëm me Tiranën, në Ulqin, në fakt ky është një libër më shumë se për cilin do nga ne, po themi për cilat do trojet shqiptare. Tihona e këtij libri do të vazhdoj, jam e bindur në këtë gjë, madje do të jetë një nga librat bazë, referencë për të kuptuar historinë tonë. Si ishte pritja që ju bën në Tiranë, meqense ka qenë edhe takimi i parë edhe prezantimi le të themi i parë i zotit Malcolm me Shqipërinë apo edhe me kryeqytetin shqiptar? Është i njohur në Tiranë, është i njohur, në fakt është i njohur në të gjitha trojet shqiptare. Zotit Sir Noel Malcolm ju dha çelësi i Tiranës nga kryebashkiaku pasi ka marrë disa dekorata, disa mirënjohje edhe nga presidenti i mëparshëm, presidenti i tanishëm, por ajo që do të thoja është që asnjë falënderim nuk do të mjaftoj kurrë, nuk do të jetë mjaft për kontributin që ai ka dhënë, vërtet. Ku do të jetë stacionimi i radhës për promovimin e këtij libri? Është Prizreni, nesër? Edhe më njëherë pas Prizrenit është Prishtina. Ka përshtypje që do të jetë një mbyllje madhështore Prishtina. Është një organizim shumë i madh gjithashtu, por dhe këtu vërtet jam shumë e kënaqur dhe dëshiroj të falenderoj Këshillin Kombëtar të Shqiptarëve të Malit të Zi që e arriti edhe bëri në kohë rekord të organizimin e kësaj mbrëmjeje të mrekullueshme. Dëshiroj të falenderoj vërtet nga zemra. Sir Noel Malcolm për televizionin të UTA tha se ky libër nuk është vetëm për Ulqinin, por fillon me Ulqinin, pasi pjesa e parë e tij i dedikohet tërësisht Ulqinit, rinisë së tij në kohën e pushtimit osman.
Tiranë. Më intereson shumë historia Ballkanit në përgjithësi, po për mua pika më interesante është historia e popullsisë shqiptare. Po, për fat të mirë, kur kam bërë hulumtimet time për librin, kam gjetur shumë informacion për një familje nga Ulqin. Dhe libri im nuk është vetëm për historinë e Ulqinit. Megjithatë, fillon në Ulqin. Ulqin është ndoshta qendra e intereseve kryesisht në pjesën e parë e librit. Edhe kam shkruar shumë për rënien e qytetit nën pushtimin Osman. Atëherë kam menduar shumë për historinë e Ulqin duke shkruar librin. Dhe pse pikërisht zgjodhe historinë shqiptare, le të themi, rënjet shqiptare për t'i prezantuar në këtë libër apo edhe për të bërë studimet tuaja? Por interesohem shumë për historinë e shqiptarëve, gjerësisht. Pse? Interesohem për historinë e Ballkanit, por shqiptarët për mua janë popullsia shqiptare është për mua pika më interesant për studimet time. Çka mund të them? Nuk ka qenë atë shumë interes në shkencë historike të huaj për shqiptarët, dhe gjatë periudhës komunizmit, Shqipëria ishte, gjatë periudhës komunizmit ishte ndaluar për shkencëtarë të huaj, po thua se ndaluar, ishte, nuk ishte mundshme për të shkuar në arkivet, për të bërë kërkimit, hulumtimit. Atëherë kanë neglizhuar historinë e Shqipërisë, edhe për mua më duket se është një çelësi e historisë së Ballkanit. Dhe ka shumë mundësi për të gjetur materiale të ri, interpretimit të rinë, është shumë interesant për mua. Kanë gjallur interes ky libër apo le të themi historia shqiptare në Angli? Shpresoj se do të ndihmoje për të zhvilluar interesin. Disa komente në recensionin në revistët britanike kanë shkruar: sa bukur, nuk kemi ditur se historia shqiptarëve ishte aq interesant. Dhe kam qenë shumë i kënaqur kur kam lexuar komentet e tillë. Po e shijon këtë promovim të librit që e keni nisur në Tiranë, po e vazhdoni në Ulqin dhe më tej do të jetë në Prizren edhe në Prishtinë? Po, dje kemi pasur prezentimin në Tiranë, në ndërtimin e kryeministrit, dhe nesër do të shkojmë në Prizren dhe pastaj në mbrëmje në Prishtinë. Interesi i lexuesve ka qenë shumë i madh dhe befasues, pasi të gjithë librat u shitën duke marrë me vete edhe shënimin e personalizuar të Sir Noel Malcolm. Malcolm është profesor në All Souls College në Oxford, është studiues, shkencor historisë së hershme të mendimit. Ai ka shkruar 11 libra historie, biografi dhe ese, është antar i Akademisë së Shkencave dhe Arteve në Kosovë, antar i Akademisë Britanike, i vlerësuar si kalorës nga mbretëresha Elizabeth.